Ja edhe një pyetje këtu logjike, me qënë se disa herë është përmend këtu kursia edhe arshi, pyetja është kështu, selamu alejkum për Beqirin, Hoxhën Beqir, qka është kursi dhe qka është arshi? Arshi Allahu subhanahu wa ta'ala është froni, ajo që mund të përkejt gjyën Shqipër me fron. Edhe është krijesa më gjigante, më dhështore, të cina këtë kërë Allahu, dhe mbi temë nuk ka krijesa, mbi temë është Allahu, kriju si gjithë gjithë. Kurse kursia është krijes tjetër, dhe më thonë, me e vogër, sisa arshit, kurse u të regu krasimi, dhe mes kursijës edhe arshit, si kurse një unaz që hejde një shkretir, dhe dhe unazën, krasim e shkretin është asgjë, është dhe kursia në krasim, dhe më thonë, me arshin është asgjë, dhe të ka arë në adidhe për Ameri sallallahu alisam, se përshkrimet e ulemave, se është dëmonë prej krijesave të Allahu subhanahu wa ta'ala, e cila e manifeston fuqinë dhe madhrinë e Allahu subhanahu wa ta'ala. U përmend edhe më herët rasti i melaçeve që e mbajnë arshin Allahu, domethënë që janë melaçe gjigante, madhështore, për me treguar të thotë fuqinë e Allahut absolute. Këto janë krijesa që Allahu ne na i ka treguar, ato nuk kemi parë, janë gajb për ne dhe gjëra që nuk shihen, nuk duhet mirë për na u besim atyre, pasi që për to ka ardhur, kanë ardhur argumente të prera në Kur'an dhe në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.